si të duk, Neli? A, mu, oke. Okay. Unë sigurisht nuk jam as specialist i forcave të rendit, as prokuror, as gjykatës. Mësë shumë ti cikli i frikës dhe i dhunës në të cilën, me sa duket, një familje tërë ka jetuar për pjesën më të madhe të jetës. Në qofë se ne do kishim, do më publiku, do kishim një informacion të holësishëm me mënyrën se si funksionon cikli i dhunës në një ambient familjar, të gjitha detajet e raportuara nga zonja gjatë kësa interviste, do thoja, të pazakont me njëherë pas kësa ngjarje, kanë gojja kuptim përsa i përket qoftë edhe pamundësisë dhe vështërsisë së saj për të denoncuar, le të themi, dhunën, po qoftë edhe ambientit të vazhdueshëm dhunues që prodhon individ në rritje sipër të pafuqishëm, qoftë për ta kuptuar dhe për të ndarë, le të themi, kufirin midis asaj që konsiderohet dhunë dhe asaj që konsiderohet e drejt prindërore, le të themi, në një mentalitet patriarkal. Gjithsesi, sigurisht ne kemi të bëjmë me fëmijë të rritur në moshë, dhe që për një arsye se për një tjetër, gjë që nuk më përket mua të bëj aludime, nuk kanë mundur, le të themi, të ta denoncojnë këtë dhunë. Duke marrë gjithmonë si të vërteta këto deklarata. Këto detaje që dha zonja, versionin e saj. Megjithatë, më duhet të bëj edhe një presupozim teorik, le të themi, një aleancë kaq e madhe brenda një familje, kundër njëri prej anëtarëve të familjes që është viktima e këtij akti kriminal, do thoja unë, sepse është e rëndësishme ta themi këtë gjë. Sigurisht, kemi të bëjmë me një krim, me një vrasje. Në mënyrë që të mos keqkuptohemi edhe kur bëjmë analizën e shkaqeve me cilën kemi arritur në këtë krim, është një vrasje, është një ngjarje kriminale dhe është në bashkëpunim, dhe që sigurisht të gjithë pjesëtarët në këtë krim duhet të marrin dënimin për këtë gjë. Por po thoja që në rast se do të bëhet një presupozim teorik, le të themi, duke ndërfutur ndoshta edhe disa element policiesk që unë mund të kem lexuar apo parë, ndoshta gjithmonë ka një pyetje, cili është motivi një vrasje. Do të thënë, në qoftë se nuk ka motive të tjera të rëndësishme, pasurore apo konflikte, le të themi që vinë si pasojë disa interesave konkurruese, sigurisht që gjëja që të çon më shumë në këtë drejtimin e një ambienti të vëmendshëm. Dhe çfarë mbante të ndezur konfliktin në këtë familje dhe dhunën në këtë familje? Po, në rast se flasim në përgjithësi, mjafton një antar fuqiplot, le të themi, edhe në një sistem patriarkal zakonisht është krye familjari, themi që e bën të mundur një gjë të tillë, mund të jenë edhe antar të tjerë, po që kanë një pushtet të caktuar që mund të jetë financiar, fizik, psikologjik mbi të tjerët, që mjafton një antar i familjes që të mbajë ndezur vazhdimisht një situatë konfliktuale dhe dhunshme brenda sistemit familjar.